Faleminderit se keni ardhur në Stay Tuned, në MC në televizion, në MC në radio, në 103.1 FM. Jemi takuar sërish sot së bashku. E me sa duket ka ardhur fundi i puntatave të mia për këtë sezon. E ku ka më bukur se sa sot ta mbyll me djalin më të famshëm në Shqipëri, ku të gjithë e duan shumë. Është një djal i cili ka qenë i preferuar i çdo shtëpie shqiptare. E për thënë të drejtën, i preferuari dhe imi gjithashtu, është një djalë me një zemër shumë të madhe, një djalë i cili është fantastik, do ta zbulojmë tani në këtë momente, për para jush, sot në Stay Tuned, në MC në televizion, Mevlan Shaba, përshëndetje! Përshëndetje, mirë se ke ardhur. Mirë se ju. Kënaqësi të të kem sot në emision. Kënaqësia dhe imja. Mevlan, mas gjithë kësaj kohë ja arritëm qëllimin. Ja arritëm. Jemi në negociata prej shumë kohësh, edhe pse ne jemi miqtë mirë. Mevlan, ke qenë shumë i zënë këto kohë, me shumë impenjime, me shumë organizime, ke qenë pjesë e rinisë shqiptare, duke i kënduar, duke i bërë të lumtur. Si e ndjerë? Po, është vërtet, kohë të fundit kam qenë shumë i angazhuar, dhe kjo ndodhë për shkak që po bëj shumë projekte muzikore, dhe koha ka qenë shumë e limituar, por që tani jemi qetësuar pak. Është mëngjes? Je ngritur me energji pozitive që do vije sot tek unë? Unë gjithmonë ngrihem me pozitiv, shumë me energji pozitive, sepse zgjohem herët, edhe pse flej vonë, por zgjohem herët. Vërtet është Mevlan, do me thënë, përveç faktit që për hirtë punës ke qenë i detyruar të zgjohesh në orët e parë të mëngjesit, Mevlan është nga të djemë që zgjohet në orën 6 të mëngjesit. Është e çuditshme, edhe se flej në orën 3 ose në 4 mëngjesit, pak rëndësi ka, kur është ora 7 gjysë ose maksimum, i 8 mund ke zjarë. Po si ka mundësi? Nuk e di atë, jam gjithmonë, kam shumë energji. Energji. Nuk lodhem kur. Absolutisht jo, e ke treguar këtë. Më thuaj pak, sa po është mbyllur eksperienca, një ndër eksperiencat më të bukura që ke përjetuar, si që është programi për pyta, hyre i pari dhe dole i fundit. Në fakt, e kam thënë edhe herë tjera, duket pak e çuditshme, sepse ti, normal, është, çdo njeri kur i hyn një rrugë ka atë besime që gjithmonë po doja dal, por të jemi sinqertë, unë kur se e kam menduar që do shkoja deri në fund. Kisha shpresën që diku do arrija, por që do shkoja deri në fund se kisha menduar asnjëherë. Shkove, hoqe ca kile, u tërturove pak. Jo, më thë drejtën, për okej, normal, si çdo emision ka ato angazhimet e veta, por që për të hekë kile nuk është e hoqja shumë, edhe se kam qenë shumë i stresuar, mos e di. Ka pas konkurrent tjerë që kanë ardhur ndoshta me 70 kile, kanë dalë me 50. Ndërsa te unë s'ka ndiku shumë te kile. Nuk është hoqja shumë kile. Thjesht her pas here kishte luatje humori. Mirë, për të folur pak për përputhjen, patjetër ne do flasim edhe për projektet e tua, po të gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur në këtë moment, të kanë ndjekur dhe i ke mbajtur të gozhduar me Vlan. Kam ndjekur një spot publicitar ku ndërkohë keni bërë këtë turne, ju kanë pritur mjaft mirë, pothuajse se keni shkuar në çdo qark kryesore këtu në Shqipëri, edhe nënat shqiptare të duan shumë në Vlan. Ke rëmbyer zemrat e nënave. Kjo është e vërtet, për te që ndodhin në shtaj dhe rrugës, por edhe në për koncerte ka ndodhë kjo gjë që ka edhe nga këto mamat shqiptare që më kanë ardhë dhe në koncerte më ndjekë. Kështu që është një ndjesi shumë e madhe, sepse fama është një diçka që çdo kush mund ta marrë, por varet për çfarë e merr. Edhe kur ti gëzon në respektin e shumë njerëzve, kjo është, besoj, merit edhe arritje. Besoj që fama juaj ka qenë një ndër ato fama të mira, duhet thënë, që ke dalë nga ai spektakël. Më thuaj pak, nënat shqiptare kur të ndalojnë në rrugë, çfarë të thonë? Okej, normal si çdo nën, sepse për te emisionit që ka për që është buaj emision, unë personalisht kam cekur edhe shumë tema, për shembol që për mënyrën e jetesës, kam folë shumë për familjen, edhe normal si çdo nën shqiptare ka vuajtur kohët e tyre, edhe ndoshta e kanë gjetur edhe pak veten të lloj historisë që unë ndoshta ja kam rikthyer duke i ritreguar, edhe
konsiderojnë si djalin më të mirë. Çfarë të thon? Që e çuni mirë, meritoni nuset mirë, mos u nxito para se të zgjedhësh një gocë, duhet ta shikosh mirë se ti meriton shumë. A të ka ndodhur ndonjëherë të thot me vlan kam një gocë në shtëpi ose ka ndodhur? Ka ndodhur. Si ta kanë thënë, na e trego pak. Dhe çfarë përgjigje ke kthyer? Tash nuk ose e ka thonë kështu direkt, por që ka ndodhur në për lokale kur kam taku kështu njerëz familjarë dhe ka thonë që ja kjo është edhe goca ime, po të prezantoj gocën. Mos më thuaj që ke thënë më mirë më se bie. Jo, si nuk i ke thënë. Është me vlani zakonisht kur merr filloj komplimentesh kur ne kemi qelluar bashkë, është nga ato të cilat nuk le njëri pa komplimentuar, kështu që ja u bën qefin të gjithave. Qefin të gjithave tani. Duhet bërë. Paktën fjalët e mira ti kemi, nëse vepra si kemi, paktën kemi fjalët. Me vlan më trego pak, ti sa po ke hedhur në treg këngën tënde True Story. Histori e vërtet. Edhe po është goxha ka një javë. Edhe presim suksesin tani. Se kënga nuk është se e ti në momentin që e poston, okay, shikon edhe reagimin, por që me kohën tregon sa sukses do këtë këngë. Je pritur mirë nga publiku shqiptar. Ju keni hedhur disa këngë në treg. Po. Edhe kërkesat e tuaja për qenë pjesë e koncerteve kanë qenë të larta, majsa un kam informacion edhe kam. Jo, është goxha mirë. Un e kam thonë edhe në përputhjen ose në për intervista të tjera që ëndrrima kam qenë që një ditë bëm këngëtar. Hyrën në përputhen edhe kënga ime e parë shuj që bëri buj, duha ta themi. E vërdet. Nuk është për të mburën, por që kapi majat, adha jo njofti si artista dhe pasta çdo këngë që kam bërë, kam pas suksesin e tyre, por që ajo ishte ajo që i vuni kapaku në parë fjallë. Shuj. Se pa ty nuk po muj, në dashni jo nuk luj, am ke dashti ma thuj. Soj. Me vlani, kjo këngë e cila të dha sukses edhe shumë suksese në këngët e tjera. Cilat janë projektet e fundit me vlani që do të kesh për publikun shqiptar të cilët mezi presin këngët e tua? Në fakt, unë e kam edhe një bashkëpunim që ka ngelur në sirtar, emrin se pa e bëjditur, është një artiste shumë e madhe shqiptare. Artiste? Apo artist? Artiste, këngëtare. Është këngëtare. Gonca e famshme dhe këngëtare e mirë. Por që ajo është një balad, dhe me që ne jemi në verë tani, po presim në është në sezonin e vjeshtës. Pastaj kam një projekt për në fund mujt. Pastaj kam edhe një projekt tjetër, prap një bashkëpunim me një super këngëtar, që s'po e bëj emrin të ditur. Pra shumë shpejt do kemi bashkëpunime me një super këngëtare dhe super këngëtar. Këngëtarja është nga trevat shqiptare. Shqiptare. Ndërkohë këngëtari nga trevat pak më larg. Do kalojm pak. Është këngëtari shqiptar. Kufirin. Do është këngëtari shqiptar. Kjo ka rëndësi. Kjo ka rëndësi me vlan. Megjithatë, ajo çfarë unë doja të thoja gjithashtu, për sa i përket bashkëpunimeve të tua, kënga Shushuj që ke bër, patjetër është me një konkurrente që e bëre pjesë të videoklipit. Shumë shqipja. A keni kontakte më me Shqipën apo? Ne kemi pas gjithmonë kontakte, vetëm që nga njëherë katër mbeti kështu, por që raportet e kemi pas gjithmonë në distancë, por që jo me thonë që nuk do flisnim për jetë. Por tani kemi sheshuar gjërat edhe jena më regullë. Ishtë gjë është okej. Okay. Pa. Me vlanë, cili ka qënë momenti më i vështirë gjatë rrugtimit tëndë në përputhen? Më i vështirë. I vështirë, momentet vështirë ka pas plot, por që më i vështiri do thoja kur jam gjendur mes dy vajzëve, mes dy pëlqimeve, dhe aty noshta kam pas pak vështirësi zgjedhje. Por që ja dole me asaj. Ja dole me sukses? Po. Okej. Më trego pak. Në momentin që ti ke folur për jetën tënde personale, në përputhjen e ke bërë gjithashtu publike, po dua të di pak, ju keni jetuar në Gjermani, edhe momenti për të futur në përputhjen,
Ka qenë komplet rastësi, në fakt, sepse unë kisha parë për puthën e parë, jo më shumë se 2-3 puntata në YouTube, dhe me thonë drejten e kisha krasu pak me vëmën e donën, për nuk më dukte një format të gati njësoj, por që e kisha idejën për qa ishte. Edhe ishin këto aplikacionet online që u bonin në Instagram. Një ditë isha ko duke një të nguzhin kur isha në Gjermani, sa është hajtë po aplikoj edhe një herë, po se kisha menduar kur që mund të vinë të dita që mund të isha një nga të të përzjedurit. Edhe, okej, okay, kalojnë ca muaj, unë vinë në Shqipëri, jam pas pushimet në ngushtë ka qenë, deri në fund të ngushtit. Edhe, kur dy ditë para se të nisëm, vjen një telefonat nga zyret e topit, që do kemi një intervist në pas nesër mas dy ditësh. Nëse je interesuar, mund të paraqitesh te zyret e topit. Si u ndjeva edhe atë ditë? Çfarë mendove? Nuk kam menduar asgjë, me thënë drejtën, sepse kur ti se di as se ke idenë se çfarë do ndodhi, edhe më dukte një gjë normale, sikur hajde pim kafe. Nuk e kisha menduar që do ishte kaq e rëndësishme ose do bënte kaq e rëndësishme. Edhe kam shku, e kemi bëu atë audicionin, audicionin. Audicion. Edhe e kam marrë përgjigjen po atë ditë që je i mirë pritur. Si të fillojnë audicionet, nëse do jesh i interesuar, vendin e ke. Ke fat kështu me këto projekte, gjëra po ndashuri? Ndashuri, nëse edhe ndashuri. Dashuria nuk është, si më thonë, kur ta dushti edhe si ta dushti. Po, me sa kam kuptuar, këto vajzat shqiptare nuk është që ti duan këto profilin e Mevlanit, se një djalë për shpi. Okej, nuk mund t'i krasojmë të gjithë, të që ka dhe plot, si që mund t'je mund, për shembol, që nuk përqenë gjitha vajzat, ka vajzat me tipët e ndryshme, kështë që edhe nga ana vajzve një të gjë është. Nuk është të thonë me që duhet me pëlqy se zbën një djalë të mirë, ka dhe nga to që përqenë djalë një keqë. Por që duhet të them njo e kam pasur gjithmonë plot, por që s'kemi arrit me... Në cilën moshë e shkëputur nga Shqipëria dhe keni shkuar drejt Gjermanisë? Shqipëria e kam pasur 16 vjeç. 16 vjeç. Tani kam sa dush. Sa vite u bën? Në emigrim. Po. Gati 20. 20 vite në emigrim. Ndërkohë, gjatë këtyre 20 viteve, ju keni sakrifikuar shumë duhet theksuar dhe duhet thënë, pasi ju kishit lënë pas familjen këtu. Sigurisht, si çdo shqiptar kam theksu dhe herë tjera, nuk është nevoja ta theksoj unë se din një shumic. Momentet më të vështira që ke hasur në 20 vite në Gjermani me Vlan, besoj kanë qënë të shumë të fakti që ju keni emigruar në një mosh fare të vogël. Po, tani këtë po shpjegoj edhe unë që kur lënë familjen pas që shkanë për një jetë sa më të mirë, sigurisht që e ke kokën gjithmonë mbrapa e familja, edhe momentet vështira ka pas plot, sigurisht, momentin që ti ke një përgjësi që duhet ti përkushtosh edhe familjes edhe vetes, ndoshta ka momente që ti ngel pa punë edhe... Po, momenti parë që ti ke trokitur për gjetur punë? Okej, nuk është se kam pas shumë vështirësi, sepse ku kam emigruar, kam pas kushërit e mi edhe kështu që jam ndjerë i akomoduar direkt nga pjesëtarët e familjes. E nuk është kam pasë vështirësi. Se kam qenë gjithmonë me fatë, jemi sinqertë, si për letrat, për punë, për gjëra shumë. Nuk është kam pasë shumë vështirësi. Shumë fatë që gjithë e vajzën? Që... Jo, po thoje në për letën e kurbetit. Letrat gjermane ke marrë? Mi kam edhe gjermanët edhe italiane. Të dyja? O, sa mirë. Kështu që vajza, jo vetëm letrat gjermane. Ku jeni, ja. Vajza, drejtohat të kamera. Hajde, bëj një... Ti themi që Mevlani tani është i lirë Mevlani për gjitha vajzat që puna ndjekin? Për këte mund të theksojmë që jemi lirë, por që ti japi mesajet gabu me femrave jo, sepse nuk do të marrësh një person sepse ka letra po se ka makinë bukur. Kështu që hiqin e këte pjesën e interesit, shikoni vetëm mendjen. X5-ën e ka marrë. X5-ën për shpallatit. I bukur, ja, kamera fokuson në këtë momente, nuk e që i thua Mevlanit, i kuruar në detaj. Me një familje super të mirë, me një mamat mrekullueshme,
çfarë do më tepër me vlan? Listeti të gjitha, unë s'po them që unë vetëm po pres tani. Po presim ofertat. Siç e presim për kësaj. Jemi akoma single. Me vlan, ti je djali mamës apo djali babit? Nuk e sem djali mamës apo i babit, po normal që ndoshta babi më don edhe më shumë se mami, por që mami e tregon më shumë. Edhe unë vetë personalisht jam më i afruar me mamin. Por që sigurisht edhe babin e dua, ajo dihet. Por me mamin kemi një raport ma popullor, ma i themi gjërat papi problemi. Je më shumë i lidhur me mamin. Po i lidhur shumë. Ka jam rritur me atin, kështu që. Mevlan, më tregu pak për fëmirin tënde në Kavaj. Ti ke lindur në Kavaj, në Rrugëzhin? Jo, në një fshat të Kavajës. Në një fshat të Kavajës. Fëmiri 8 vjeçare, mbaroi 8 vjeçare në Kurbet, kjo ishte fëmiria. Mbasi ju keni mbaruar 8 vjeçare, një nisur drejt Kurbet. Çfarë lojë që luante me vlani kur ka qenë i vogël? Ah, futboll. E kam pasjef shumë, ma tha drejtën. Edhe si këto lojrat më që ka pas fëmiri, si kanë luajt gjithë ku i dion tjerë. Top ishte top tamam, top ato me lecka, po ato me lecka. Me lecka. Që prishesh më një. Se kur gjuja fort të dhimbte koma një javë mbrapa. Po me peta ke luajtur ndonjëherë, me peta kështu, me rasa, diçka e tillë. Me peta janë ato gurët kështu. Po me gurët rumbullake, luaj. Në lagj. Po kanë qenë shumë lojra atëherë. Do doja t'i rikthej edhe një herë ato vite se më gjithmonë janë lojra origjinale dhe shumë dëfryse në pak fjalë. Por do toni më mirë. E mban mend për shembull shoqjet e tua të para në Kavaj dhe shokët, a mbani kontakte? Me shoqërinë e 8 vjeçares? 8 vjeçares. Me çunat po, me gocat, duket se 1-2 i kam në Facebook. Se normalisht gocat janë martuar shumica dhe janë bërë me familje, kështu që nuk ose... Ndërsa me çunat po. I mbani kontakt. Me çunat po. Kam bërë gjithmonë. Si, besoj që jeta jote ka ndryshuar tani më shumë që kur dole nga përputhen. Po tek me vlani, çfarë ka ndryshuar? Te unë ka ndryshuar vetëm një gjë. Që jam bërë majtë thjesë sa kam qenë për para. Kjo është, edhe të nuk e them për të mburë, por që duke ditë se ku jetojmë, edhe nga njëherë duke të vetja se kur ti je gjithmonë qendër vëmendjes të njerëzit, edhe duhet gjithmonë të u bësh qefin nga pak të gjithve. Edhe nëse ti nuk e aplikon dikuj, duket si kur me gjithmonë ty të është rritur mendja, por në realitet nuk është ashtu, sepse unë jam shumë njëri popullor. Edhe para se të hyje në përputhen e kam thënë gjithmonë që mu jo fama po as liku as nuk besoj se do ketë diçka më këtë botë që mund të ndrojë sjelljen time. Sepse nuk ndryshoj dot. Nuk ndryshon dot. Kjo është stilim edhe jetës për shkak mënyrë e jetesës është po nisaj. Besoj që nuk ka ndryshuar asgjë, vetëm të ardhurat kanë ndryshuar. Të ardhurat ndryshojnë sipas asaj që ti vepron, asaj që ti investon, sepse të ardhura nuk mund të marrë se ti ke qenë me një mision për puthën, je bërë i famshëm edhe rrinë shtëpi, do të vinë lekët vetë. Do të punon. Ditë gjë ka qenë edhe në Kurbet, nëse ti shkon aty, nëse nuk punon, të ardhura s'vinë. Me vlan, ne kur jemi takuar edhe kemi biseduar, diçka që ti je një djalë shumë sportiv, me një zemër shumë të madhe, edhe je shumë i ndjeshëm, edhe ne kemi biseduar edhe për gjëra për njerëzit në nevojë dhe gjithmonë kur bisedohet dhe kur kemi prekur këtë tema je treguar shumë herë i gatshëm për dhënë ti kontributin tënd. Po sigurisht që si unë besoj që do ketë edhe shumë tjerë. Por mendoj që një njerëz që ka vuajtur vetë edhe ditë që domethën varfëri edhe mos kesh sigurisht momentin që se unë nuk është jam një njëri i pasur, por nështë atë në momentit që ketë diçka edhe ma te për saja që duhet, pse mos ndihmosh të tjere. Nështë ta ne ndihmojmë, por nuk është i tregojmë, a kupton. Kështë që nuk do të thotë që ti t'japësh milionat njërë, dhe si kur edhe diçka më të vogël, atyre që ka nevojë, atyre duket shumë gjojë madhe. Edhe sa të mundem, sa do ke mundësi, do e bëjë gjithmonë. Njerëzit në rrugë të njohin të gjithë. A është penges kjo për ty në jetën tënde të përditshme? Jo, penges nuk është sepse theksova edhe pak më parë, momentin që ti je i famshëm edhe i suksesshëm edhe njëri i dashur, nuk të pengon, sepse momentin që
njerëzit përgëzojnë për arritjet që ti ke bo edhe të bëjnë komplimente, është knajsi, nuk është bezdisi. Tani, me këm banë më shumë mardhënje nga ata të cilës kanë shumë pjesë për puthen? Unë e kam kalu mirë me gjithë, me gjithë. Kam pas probleme mas një njëri, por i vetëmi problemi që ndronë që, më falni, unë nuk kam shumë kohë, më të drejten, por më kur gjej kohën e lirë, mundon të i thirë në telefon edhe me të ku për një kafe, ose për një drekë, por që kjo ndodhë shumë më rallë, se koha bënd vetën. E vërtet. Por që raportet mira kam e gjithë, nuk, nëse do kemi... Kemi parë që keni regulluar mardhënjën me Antonelën, qëfar për ndodhë? Mes jush? Me Antonelën nuk ose kam pas një herë mardhënjët qia, përveç qinateve ose diçka këshu, ama gjithmonë mirë kemi reaguar, nuk ose kemi pasur përveç hatër mbetjeve të vogleve po, që mund kemi parë që keni pasur ndodhin, hatër mbetje të gjatë, gjatë programit. Jo, shumë gjatë, mi mëgjes, mi mbrëma, këto kanë qenë gjithmonë. E keni pasur? Po, e kemi pasur. Nuk ose... Kemi... Tani që keni dalë nga përputhën, si kur jeni regulluar, okay, marrë dhe janë disa, ka pas për shembol disa raste që ne ka bashku dhe puna, kështu që edhe ajo ka qenë edhe si prezentuese në një emision, edhe më kaftuar dy tre herë. Dhe ke shkuar? Sigurisht. Dhe më thëmë, Mevlani dhe Antonela janë pajtuar. Jemi pajtuar. Jeni vetëm shok? Vetëm shok. Vetëm shok. Me ndonjë vajzë tjetër të përputhen që mban marrëdhënie? Aristela. Aristela po, me Aristela në takoa më shpesh. Aristela po ashtu është edhe një person si unë, shumë popullor, njëri dashur, edhe kur kemi mos i takojmë. Biles kote fundit ka pasur edhe ditë lindjen edhe kam qenë iftuar edhe kam shkuar. Dhe më thonë kemi dhe misit të mira me Aristela. Dhe shumë misi kam me Aristela. Vedëm shoqe? Vedëm shoqe. Nuk është po jeni duke u njohur post për puta? Ta shi qa mund të ndodhje se dim. Do është të ardhë më ndodhë në diçka se di, por për momentin jemi kështu shoqe herë. Mevlan, cili ka qenë ai moment kur vajzat se ti ke qenë kërkuar shumë nga vajzat për të dalur? Edhe cila ka qenë ai takimi që je ftuar nga një vajzë që thon o bobo më ra për pjesë ta bëj këtë? Nuk ka pasur asnjëherë, sepse momenti që un pranoj me dalë në takim, do të thotë që jo se më pëlqen ai person, por që mund të ketë diçka. Ka ndodhur në një moment që s'po përmend emrin, që e kam refuzuar për motivet e mia. Atë refuzimi të rëgon që s'kam qef me dalë me ty. Kështu që nëse kam dalë me tjera, do të thotë që kam pas dëshirë t'i njo. Nuk ka pas nga të vajzët që kam dalë edhe në bubo që e bëna vendës. A ishte i lodhë që më rukëtimi jotë, sepse ishte nga ta personaje që e futur i pari dhe ke dalë i fundit në atë spektakl? I lodhë, sigurisht që një emision ka që gjatë, ka ato angazhimet e veta dhe ka pas momente shumë bukra dhe momente shumë nështat jotërish shtuse, por të lodhshme si që e përmende ti, por që ja dolem. Me Vlan, a mbani misi, ju formuat shumë misi në përputhen, në fillimet e përputhen. Edhe kemi parë që gjatë rukëtimit ka pasur disa krisje. Ti flet me personajet e përputhen nga djemët, me Andin për shumë. Po, sigurisht që flasim, ta thashe edhe pak më parë, janë këto angazhimet e ndryshme si nga ana ime, si nga ana tyre. Edhe nështëta nuk takohemi për ditë, edhe normal sigurisht që mediat do flasin se nështëta përpare që mësuar që në shifshin foto një herë në 2-3 ditë, për nështëta përpare kemi qenë më pak të angazhuar, ndërsa tani nuk është më ajo për shkak të punës, por që nëse rasti Andit është, unë e kam thonë edhe herë tjera, nëse edhe nëse ne nuk shifim i ditë për ditë, nëse ai do ketë diçka në qoftë dytë natës, tretë mjesit, kur do që tjetë me mbo telefon, unë do jem aty gjithmonë. Që... Dhe më thëmë, vazhdo në tjetë në zemrën të ndë, Andi, Byrazeri. Byrazeri. Okej, mirë me Vlan, më thuaj pak, si ishte i momenti, kur me Vlanin e pam të gjithë, që hithë dhe orizë. Oriz. Më pak së më kishtë ndodhë në herë, ishte hera parë, dhe kisha do shumë qef me të drejtë. Të pëlqeu?
Kur e mora vesh që kishte ardhur ajo tepsia orizit aty. Edhe isha I pari që shkova, thashë do e hedh unë, do e hedh unë. Tha, pastaj Braziri rri pa mirë se ty të kanë përzjell, kështu që. Për ta hedhur. Ti do e hedh. Vetëm oriz kishte nga ato lekë që të vriste kokën. Kishte edhe kështu karamele, kishte oriz. 200 lekë sa më duket, 100 lekë ashtu. Megjithatë, bëm një martesë që rezultoi që ishte martesë. Po mirë, okay, si ka pak martesa ka ndodhur jashtë që kemi hudhur rizin me sheqerin apo lekët edhe pastaj kanë përfunduar s'është e thon pavarësisht se ne gjykohemi ndryshe sepse jemi në televizion edhe na shikojnë gjithë por jashtë për ditë ndodhin këto gjëra. A fletën martohen sot nesër të ndajmë prapë. Me të janë? Me të janë po sigurisht, flet? Sigurisht. Do të thonë keni marrëdhënie të mirë. Gjithmonë kemi pasur nuk ose kur s'kan pasur ndonjë problem me të janë. A frekuentohen? Frekuentohemi. Këto festat na kanë bashku ma shumë, edhe këto turet që kemi bo, por që dalim për kafa, apo këshu, nuk s'kemi dalim. Më thuaj pak emocione që përjetuat. Ju e kini kuptuar ka kohë që keni një famë të madhe, por në momentin që zbritet në teren, dhe bëtë të audicionet e përputhen, që përkërkohen djemë dhe vajzat e reja për programin I cili do startoj në shtator. Si unë djetë, kam parë që ju kanë pritur mjaftë mirë? Është knajsi e madhe, sepse sigurisht ta thash edhe pak më parë, kur ti pëlqehesh për atë person që ti je edhe merë komplimentet ndryshme, edhe njerëzit e dunë, sigurisht që është gjojë e mirë. Por nga ana tjetër, nga këto ture që kemi bo, më kanë gjelë shumë pengje, me thot drejten, sëpse ka marrë mesaje pa fund, masi kemi marru këto turet, se kanë qenë shumë njerës që nështë kanë deshë, ndonin të bëni foto me një, por nuk ja kanë arritur do të, sëpse koha ishte limituar, organizimi nuk ishte dhe ashtu si duhet, edhe momenti që ti del jashtë, ku ke gjithë të fmi ose ku di moshat të ndryshme, nuk ka rinë do të bësh foto me gjithë. Edhe kjo gjo më vriste me thonë drejten edhe nga njëherë thuaj më mirë mos me shku, sepse shkon edhe disa persona nuk ka rinë do të bëjnë foto me ty edhe kur të shkrujnë pasaj ti mërzitesh, ku që si ja kam bëjnë do të qefin. Kjo është. Si është ndjerë me Vlani në momentin që ka zbritur dhe ka shonë mes turmës? Qëfar ke përjetuar? Qa kam përjetuar? Janë emocione edhe ato. Janë emocione të mdhaja, pa përshkruaj. Po sigurisht janë të mdhaja, sepse momentin që ti del nga furgoni edhe ke shumë njerës të ndryshëm që... Që të rasin emrin të anë, që bëjnë tifo për ty, që kanë ardhur për ty. Fix, është njësi e bukur. Uroj që edhe këto të përputhen që nështë ta dohin sezonin e arshëm, të kenë pot njëti në sukses, që jo. A do ndiheni gjeloz edhe pse s'ka filluar akoma përputhen? Unë për vete gjelozin se një fare herzilin me pak fjallë, se gjelozi, fjallë gjelozi ka shumë kuptime. Nuk jam ziliqarë, sepse besoj që për kundre zi mund përqen njerëzit që arrin diku, sepse do thot që ti kërkon edhe ke afsi për të arrit diçka që nështë e ke thonë gjithmonë që është e pa mundur, por e bënd të mundur. Kështu që dha top se... Me gjitha të në familjen tua nuk është vetëm me Vlani, që është një djalë shumë karizmatik, i bukur e të gjitha, i zgjuar e i dashur edhe me një zemër shumë të madhe. Por kohët e fundit kemi parë në spotet televizive, vlajnë e me Vlanit i cili... Gja, së është vlajnë imaj. Êshtë një kushëri. Êshtë kushëri? Po. Do me thënë nuk është vlajnë me Vlanit. Ja. Do me thënë nuk është e vlajnë me Vlanit mund të jetë pjesë për puthën nëse zgjidhet nga autorët e program. Nuk besoj, por që të gjë mund të jetë e mundë, për nuk besoj. Nuk besoj sepse mjaftoni në familje. Mjaftoni për fajsuajt. Po pse re vlajnë të në zota martoshti? Po, ta shi... Ku e dion? Me shumë se martova vetë. Le të martohet, që nuk të fushës në pjesë. Pasaj është I rritur, ka jetën e vetë, nuk ose duhet të ashty unë për putën, apo këtë di unë profesionet ndryshme. Pa tjetër, po mos e privoj, së kishë marrë leje për të ardhur në audicion. Sigurisht, e po se me dhonë që
nuk mund vendosëm për jetën e tij, nëse ai do më hyn për putën gjithë fatin. Ta gjej pse jo. Por që unë nuk di gjë. E duhet të ketë më shumë sukses nëse futet gjithmonë, nëse zgjidhet të ketë sukses me të gjejë një femër aty dhe të dalin çift. Ta gjej. Dhe t'ia çojë nusën mamit me vlamin në shtëpi. Ai duhet ta gjej, sa ajo është shumë i pleqnis, kështu. Shumë i pleqnis, kështu që duhet mendoj. Ai duhet ta gjej para mia, që t'ia çojë plagës në shtëpi. Kush është pika e dobët e Mevlanit të familje? Pika e dobët. Përveç mamit që e dim tani. Po normal gjithë pjesëtarët e familjes janë pika dobëta. Di që pika e dobët e Mevlanit është motra. Po okay, unë doja ta thoja, po. Po sigurisht, thash çdo pjesëtar i familjes ka dashurinë e vet. Edhe sigurisht edhe motra, edhe vllai, mami, babi. Motra është më e vogël, normal kemi 12 vite diferencë dhe ajo është më pika më dobët për faktin që ne jemi na çuna, sado që mundohemi të rrim afër prindërve, ti ndihmojmë ose ti ku diun ti shoqërojmë në ti kujdesim të shoqërojmë nëse ka nevojë për në spital ose në për vende të ndryshme. Por motra është ajo që rrin 24 orë me ato dhe sakrifikon për të ndihmuar mamin, babin edhe normal që kur ndihmon mamin edhe babin, më shtohet edhe më shumë dashurie, sepse duke i dashur shumë ato dhe nganjëherë nuk ka mundësi vetë, edhe kur ato rrin, ajo rrin 24 orë me ato, normalisht që vlen edhe për ta si më thon, për ta vlerësuar motrën shumë. Kështu që vetëm një motër ka me vlan? Jo, unë kam dy, një është e martuar që është në Itali, edhe ka 3 fëmijë të vegjël. Unë dhe me vlami është bërdaj. E bërdaj me ko. Edhe kaj që. Beso që një pat dhe mbesat, qëfar moshe i ka me vlami? Atëherë njëra, goca është 10 vjeqë, ndëse një pi është 6. Dhe bëjnë shumë tifo për me vlami. I vogli, akoma s'ka bo një vit. Po sigurisht, ato... Me vlan, tani, duhet të thënë që kur kam postuar videon, që ne do të jemi bashkë në studion e mëse në televizion, në emisionin tim, telefoni im nuk pushon, edhe unë tërgoj që po zhvilloj intervistën, mua më vinë mira mesaje. Po për ty apo për mua, se s'për më vesh tani? Po për ty, se t'ishte për mua, nuk më kishte shkruajt. Po në të rëkojnë e gjithë veçanë, se mos po në del fatin e mision. Nuk e di për shumë mesaje, ka që kur unë kam publikuar videon me ty. Mos po thonë edhe ti mere ti me vlanin. Dhe të gjithë, nuk e di. Edhe njërë, cila ishte kjo deklarata që sa po bërë me vlan? Jo, ka nga to fanë që thot në mire se... Të po lexojmë një mesaj në këtë momente që vjen për ty që ka bërë replay video që unë kam hedhur që do t'jeme me vlanin në programin tim, a ka në shansë të bëj një foto me këtë unëmi? Po, mi së... Kështu që ka shansë? Ka shansë, ka si s'ka. Për të bërë foto? Me vlanin ka zemën e modë, të kështu që pa me rakë. Ka shumë mesaje të yje që na dërgojnë, mesaje tjera o me vlanë o yll. Do më thonë, gjithë fokusi është tek me vlani që kërkojnë pa fund. Se mos i ke shkryt veto ti mi. Pasaj thotë, Valbona ke bërë shumë mirë që ke ftuar me vlani në studio, jeni yll. Po unë nuk do të e them emrin e vajzës që më ka shkruar për foto, por është këtu, do më thënë, e shkruar. Po kështu bërë në takim 4 minutë, shkanë thonë. Takim 4 minuta me vlanin do shiron të ta lë, do më thëmë më shkruaj në rrëtë. Nëse është e mundur, nëse njerëzit do të adun, do të bëjmë për emisionin tjetër. Oke, do të vlojmë takim e 4 minuta, letë shohajmë se mesajet vim pa fund për ty me vlan, su që kjo është me vlan Shaba i cili kryon reakcion ku do që shkon, edhe na që përshëndruan mesajet. Sepse ti e di që unë... Po ishim për mumi, nuk ishim për ty, kështë që ti ma e meni në vend, nuk është kështë shumë për ty, kështë të gocët. Unë për dhe e të mumë, qëfar kam bodu që telefoni im nuk pushon? Si e shpjegon këtë me vlan? Se di, ti duhet ma shpjegosh. Oke, tu të kardë? Tu të kardë në mesaj për mua? Ta shikoj. Ka ardhë në një kompliment për shumë? Ta shikoj tani direkt. A i letë shikojmë tani në këtë momente, sepse unë sa po bëra kur dike mesajet që po më vinë për me vlanin pa fund. Ndërkohë dhe me vlanin ka hedhur videon tonë dhe duat të di nëse ndonjëri nga ata
ose më ka shar, mund të jetë bërë gjeloz, mund të na ketë bërë ndonjë kompliment, le ta shohim në këtë moment dhe çfarë do na thotë Mevlani. Dhe Mevlan mos gënje, po spati sa jo ndonjë, paktën sa për televizion. Ka, kemi kështu puthje zemra gjëna. Puthje dhe zemra. Po. Nga vajzat besoj. Nga vajza se nga tiem. Un kisha Shënoj falenderojmë të gjitha ata të cilët po na dërgojnë mesazhe. Ju dua pafund. Edhe faleminderit Mevlan, kjo do thotë që edhe unë ndosha nga disa ndjekës që të duan shumë. E se ti edhe ty të duan për vajzën solare që je kaq e mirë, kaq e bosjeshur. Falenderoj shumë. Kështu që normalisht që këtë ti merita të uja. Me vlanë, unë nuk mund për mua është nëjësi të të kemë sot në studio, të gjitha ta të cilët mua më njojnë, din që në këtë studio, ftoj vetëm personajë të cilët drejtojnë vëndin, që merë me politikë. Ti e si e shikon politikën shqiptare? A merë vesh nga politika? Nuk është se marë vesh, edhe nuk kam interesuar më të drejten. Thjeshtë, do më bënd të qefi nëse vendi jonë do esë për para, pavarësisht se kush parti drejton shtetin, rëndësishme është që ne të hecim për para dhe kaqë. Nuk është se e ndjek shumë politikën, si është e du vendin tim edhe shpresojmë që ne të arrim sa më lartë si popullë dhe si shtetë. Por që gjëna tjera nuk është se më interesojnë shumë. Mirë, me vlanë, qëfar ndryshimi ke gjetur në Shqipëri kur e rikthyer, dhe me thënë, si e ke gjetur vëndin tënë? Jo se nuk e kam dashur asë një Shqipëri, se gjithmonë e kam pasë në zemër, por duke jetu jashtë shtetit, shumë ko, edhe ajo koha e pakët që unë vija në Shqipëri, ndoshta 10 ditë maksimumi, nuk e kam arrit të ashtjoj si shduhet. Ndërsa tani, mas firës të përputën, unë po nga ti një vit tani që në marë në Shqipëri, e kam shijuar ma shumë dhe po më pëlqenë më të dritën. Të pëlqenë ndryshime që ka ndodhër në Shqipëri. A fletë me vlanin me me vlanin? Mediton? Jo. Nuk mediton me vlanin. A i kritikon me vlanin me vlanin? Shumë herë. Për qëfare e kritikon? Për shumë gjona, sepse në shumë raste nështa, jo nështa, po është e vërtet që i hapë rrugën çdo kujtë. Gjë që nga njëherë nuk duhet të bësh. Duhet çdo kujtë i hapësh drejtimin që meriton. Por, se di, kam të likësinë e zemrës, që nga njëherë them pse, s'duhet. Për fatë keqë, duhen disa barriera me njërës të ndryshem. Ndërsa, mund i krasoj gjithë njësoj, edhe mundohem gjithmonë, themo ke haj se unë e kam fajnë edhe pavarësit se e kam fajnë tjerët mundohem gjithmonë të fajsosh vetën. Fajsosh vetën që kjo është një gabim besoj sepse nuk duhet të trishtosh apo të mërzit se është vetën tënde për njerëzit tjerë. Por ka dhe shumë difekte tjerë. A falë me vlani? Shumë herë e kam falë. Edhe nështa ka pas rrasë që them zdo të falë kur ose s'kam për t'ja falë kur, po pendohem shumë shpet pasaj dhe them, s'ka gjë ose njerëzimi gabojmë, edhe falë. Trastine, falë me vlani? Ti e falë? Unë se falë. Asë unë. Do me dhe. Ka qenë një takim me Aristilën, edhe më ka ngellë menja koma jo, se e kam parë dhe në disa videot shkurtëra në rrjetet sociale, ka ardhë si rim, që më tha Aristila, po ti, a do e kështë falë tratin? Thashë, më parat kështë falë shpinë se tratin. Do me dhe një i keshë aty, nuk të lëron fare. Nështë ta nëse je zhytur dashni që zdel do të, nështë ta dhe falë. Por zbesoj që dhe tani së më ka ndohë dhe në njerë, për a i sa unë di që më pratoj dikush edhe ta falë ose mos ta falë. Nuk e kam provu si... Me Mevlan Shaba, a tratëkon? Për qaj ke fjallën, të ratonë në shoqërinë, të gjënë në shurë? Si e more ti, kur të mund të bërë përgjigje? Për shoqërinë, bërë. Për shoqërinë e more? Mirë, jepe përgjigje në ashtu si shë e more ti. Të ratonë jonë. Nuk të ratonë. A do të vërtjet, apo? Po kam të ratu, me kam të ratu, dhe nga një herë, se më zbëtën që si burin e shumë.
Okej. Kujdes nga Mevlani. Goca. Kam traktuar thash. Nuk trakton më. E ke provuar domethënë. Po. E kanë provuar të tjerët se çfarë do thotë të traktoj Mevlani. I ke humbur njerëzit në momentin që ke traktuar apo i ke pasur pranë? Po sigurisht që do ta humbë, s'e mendon se do të ri aty prap. Do sa djali i mirë kishë trakton. Po, mos deshet t'japin edhe medalje. Ne folëm që nëse je zhytur kokë këmbë në dashuri edhe edhe më falësh. Është ndoshta një herë të falin, por jo të gjitha. Mevlan. Ti je nga të djemë që patjetër e do shumë familjen. Sa fëmijë do doje të kishe në të ardhmen? A fëmijët i kam qejf më të drejtën. Kështu që se di, në është 3-4. 3-4? Në po, 3 ose 4. Po, sa që kanë edhe prindrit e mi. Nuk ka rëndësi, për këtë gjë nuk ose kam preferenca. Mjafton që një ditë Zotit na plotësoi këtë dëshirën, jo mu për çdo kujt, se fëmija është për ato që e din vlerën e ditë ma mirë se ne, por që është një gjë e shejtë, shu që nuk ka rëndësi gjinia, mjafton kishë. Të lindin mirë dhe të kenë... Të lindin mirë dhe të kishtë e ndjesi në bukur të aprovës dhe të thotë prind. Po kur e ke ndarë mëndjen t'ja bësh bam, more me vlanë? Se tani të thua shë nuk kam kërkesa, kërkesa ke pa fund. Të thua shë nuk jam në ko, edhe këtë se justifikojmë do të se ke një mosht të konsiderusën se prandaj vajtën përput. Ta shuria nuk njef mosht e para, nuk ka një mosht akurës kur do martohesh, kur do fiosh, e dyta nuk vjen aty kur e don ti. Vjen papritur. Kështu që pak ton koha të katër. Ne shkum për ta gjetur dhe së gjetëm. Ndoshta tani që unë ndoshta s'po kërkoj, ndoshta më vjen. Po është një gjë që mund të ndodhi rastësisht. Po këto shprehje të tjerë duam, të tjerë na duan, me të tjerë do përfundojmë. A s'di kush e ka thënë? A qëndron kjo? Mund të qëndroj? Po tani besoj se çdo ditë qëndron kjo. Qëndron. Sepse ti mund të kesh persona që marrën mas atyre ndërkohë ato sta varin ti. Kështu që ose ndoshta ti kështu është kjo gjë, me të ngjitur, kur vjen do vi, sepse nështa unë pëlqej ti, s'pëlqej mua, kështu që gjen gjithmonë nështa personat e gabuar. Me të tjerë do përfundojmë që ndronë, telefoni nuk pushon, kështu që unë do t'a fik telefonin. Do fike se mos për në vjen a i kështu në e kërkesu lajmë tri për dritë. Sepse është e pa mundur të zhvillosh një intervjist edhe me Mevlanin, nuk më ka ndodhë këto me politikanën shqiptarë, po me Mevlanin po më ndodhë, kështu që bravo Mevlan. Falim dirit. Në mëse në televizion e në mëse në radio në 103.1 FM, jam në studio në Stay Tuned me Mevlan Shabën, ku do flasem në këtë momente përsa i përket realizimit të klipeve të këngve të cilët në një harp kohort të shkurtër, ne numrojmë plot 7 apo 8 videoklipe? Gati 8. Gati 8 videoklipe. Si a ke bërë, si a ke dalur, se të zë një pjesë të madhe realizimi i një klipi? Si ishte të bësh një realizim me, ke bërë realizimet e para në bashkëpunim me Sabianin? Me Sabianin, po. Unë kam një problem, që varet, jo nga momenti, por që unë jam vetë të kështu tip melankolik. Edhe në është ta njerëzit me ndojnë që sa po vunë këtë djali, ose sa halë e ka. Edhe unë kam pas gjithë monte probleme me klipet, i vetëmi videoklip që unë kam qenë vetë vetëja dhe ma komodë, me Julin, që kam realizuar një klip veç me telefonin në makinë, edhe ndërsa në klipët tjera, nuk e di, kap një tip ndrojtje, edhe gjithmonë si mërzitor, më ka kapur gjithmonë me momente që unë kam qenë super i lodhur, edhe gjithmonë kam qenë si trishtuar. Jo rrej videoklipet jemi si qëtë. Nuk jemi suar akoma me këto videoklipet. Jo, rrej videoklipet përveç këtyre baladave. Baladave shemë dhe du se më qëndrojnë. Të qëndrojnë shumë. Po, mënyra se si e ri, mënyra se si interpretojnë. Ndërsa këto ritmike, kur duhet me qesh, duke se kur për qesh me zorë. A mund të themi me Vlan që unë kam dëgjuar një demo të shkurtër, edhe kjo do jetë balada më e bukur që ke realizuar dheri në të momente? Ke fatin, se veç ti e ke një gjuhë dheri tani, por që... U me zi po prezë. Sa është data sot? Sot është 15, besoj që nga fundi muajt
Do ta kemi. Do ta kemi edhe kam besim te kjo këngë sepse e për për të gjitha gjërat është punuar nga një producent shumë i mirë. Mhm. Uh-huh. I cili është? Edlir Begolli. E përshëndesim. Kështu që nuk ai njeriu nuk gabon kollaj, kështu që un gjella rastin ta falenderoj. Ma besonim të gjithë ju të cilët jeni duke mdjekur në këtë momente dhe po në ndishni, ju pret një super balad nga Mevlani, unë kam dëgjuar një pjesë të demos, dhe ti e di që unë them të vërtetën. Unë prandaj ta tregova, sepse e di që nëse s'do bëndë, dhe më thuaj direkt nuk bëndë, dhe unë s'do e boja. Unë e si po prej se dali dhe jam e sigur që do më shoqëroj gjatë gjithë verës. Atë të besoj që do t'a gjenë vetën shumë njerës, dhe... Mirë Mevlani, di qëfar për më linë dhe mundjem? Bashkonim me mua, jo. Jo, takimi jo një parë që unë kam realizuar me Mevlanin, kam kuptuar që përveç se ishte një djalë i cili ishte futur botës televizionit edhe ishte në ditët e tij më të mira, nga ana tjetër një djalë me një zemër shumë të madhe ku aja e Mevlanit është familja, edhe takimi jonë ka shkuar duke folur vetëm për familjarët tanë. Çudia edhe rastësia ose gjëja më shokuese që pas disa muajsh ndodhi tek unë ishte që unë humba babain. Edhe patjetër që edhe në bisedat tona ndahet zakonisht unë nuk dua të flas për pjesën e historisë edhe për të prekur babain tim, por pse jo Mevlan Shaba? Mund të më japësh fjalën këtu live? Të nuk e kisha menduar më përpara, mos e merr kështu. A mundesh në të ardhmen të mendosh dhe të më bësh një super balad për babain? Jo vetëm për babain tim, por për të gjithë babalarët. Këtë se kisha menduar një herë, në fakt gjithë rastin, sepse unë me thonë drejtën kam folën telefon edhe me ty kur mora vesh për babain tanë që më ka ardhur shumë ke ti me sinqert. Ti me sinqert sepse ti e di që ke qenë shumë e lidhur edhe për këtë gjë më vjen keq, por nuk duhet ta zgjas më shumë. Edhe nëse do ma kërkoj atij personalisht nuk do kishte kur asnjëherë jo. Kështu që për ta menduar se kisha menduar kur, për nënën po, ndërsa për baban asnjëherë. Por nëse ti do ma kërkoje, do ta kisha prishur kur. Unë po ta kërkoj. Te po ta ja fjalën live që për ty e bëj edhe e vetë okay, pagu. Mirë, tani dua një plan tresh, planin tresh. Planin e madh, dua një plan të madh në këtë moment, unë dua të ngrihem dhe dua ta përçafoj pak me Vlanin. Kështu që faleminderit shumë, sepse do jemi në pritje. Patjetër. Që unë po pres që shumë shpejt, kur me Vlanin të jetë mirë, të më realizoj këtë dhuratë, besoj do jetë dhurata më e bukur e jetës time. Kështu që jam shumë e lumtur që do jesh ti. Jam një person që kur bëj premtime i maj, kështu që por ti do ta kisha bërë me gjithë zemër. Kështu që faleminderit me Vlan. Mirë, ndryshojmë pak atmosferë, më lejon tani në këtë moment të flas të them pak, po flisim për klipet edhe dua të di, cili është klipi që ka bërë që të dalësh nga vetja pak? Dhe deri në çfarë ore kanë gjatur gjërimet? Gjërimet zakonisht, për shembull, kur kena gjiru vitë klipin e KÇK-s, kemi qenë gjërimet e prime-it deri në 8 darkës, super të lodhur, edhe atë natë kemi ngjyruar deri në 12 natë, sa e ka qenë goxha natë e lodhshme. Pastaj nga vetja nuk besoj se kam dalë në herë edhe s'do dalë, se jam edhe gjithmonë i kujdesur mënyrën e realizimit klipit, që nuk kam qef si nga figurantët, si edhe nga unë personalisht, te i kaloj gjërat që... Që nuk duhe. Sepse ato janë gjëra që i shef çdo kush, kështu që... Mirë, me Vlan, në këtë momente, do të bëj një pyetësor të shkurtër. Personazhi më seksi për puthen? Më seksi? Ana Kauri? Ana. Okej. Okay. Mamaja ime pëlqen kur unë e plotëson ti fjalin. Kur unë sillem mirë. Një gënjeshtër që ke thënë së fundmi. Për çfarë ke gënjur me Vlan? Sa kam gënjur? Pret se kam gënjur shumë hera, po thash, që të gjithë një ma pikante. Le ta shohim. Se nuk ose gënjur shumë, po... Ndë një gënjeshtër të vogër që ke thënë po, për momentin... Po, për një mjerë, ty.
Kisha 10 minuta që të prisja, 3, ta thash kam 1 orë që të pris. E vërtet është. Doli, Irina. Kështu që... Ok, mirë, mos më ndinje më të lutem shumë. Tre fjalë me të cilat do përshkruaje veten. Veten. Si do ta përshkruaj? Me vlani, me vlanin. Ja, i se ti. I përshkruaj të veti. Po s'më pëlqen ta përshkruaj veten se do kthej me te komplimentet, pastaj do duket se po mbur veten, kështu që nuk di çfarë të them. Ok. Do të përshkruaj unë. Po shkruaj, më mirë ti sepse së pëlqen të mbur veten. Mirë, do t'a lë për pak më vonë të të përshkruaj dikush tjetër. Okej. Okay. Mirë. Okej, okay, tre gjëra që duhet i bësh për ditë. Që duhet i bëj për ditë. Cila janë tre gjëra? Po, ne po themi tre se gjatë gjithë ditës ti mund të bësh shumë gjëra, domethënë. E para herë durrës Tiranë, kjo është. Para që sa herë që zgjova mjes rrugës para që vjen është Tiranë-Durrës. Hajde për Durrës. Hajde për Durrës. Për Tiranë. E dyta se nuk mund t'i veçoj sepse gjithmonë çdo ditë ke gjëra të ndryshme. Ka gjëra të ndryshme, kjo është problemi. Po zakonshme. Tre që i bën gjithmonë, domethënë. Përveç se vjen në Tiranë. Do... Ok, ja dhe ikën u bën dy. Vjen një herë dhe ikën dy. Pa. Dhe tre në studio. Që aty të ngelet mendja. Po doja ta thoja edhe atë, por që nuk është se ajo është çdo ditë, por që me takime me njerëzit, punë të ndryshme, reklama, këto gjëra, nuk është se kanë okay. Një gjë të veçantë. Njëra nga këngët e tua, njëra nga këngët e tua titullohet KÇK. Kap çka. Dhe po. A ke kap ndonjë gjë këto kohë me vlan? Okej, okay, kënga titullohet kjo që kë kap qatë kapi, po me vlani nuk është kap qatë kapi në realitet, sepse edhe unë kam ato pretendimet e mija që. Do me thëmë këto ko me vlani s'ka kap azia. S'kemi kap gjo, na kam kap veç. Imiton një personaj të përputhen. Imiton do? Pre se ka shumë aty. Njëri nga ta, cili mund të imitojmë në këtë momente, nga Mevlani? Po tani, Mevlani vete kërkove, sepse i gjithë strumollari kësa historie i e ti. Kjo është Arjan Kunumi. Unë ke kam bashkë këtë një marrëdhënie shumë të mirë me Mevlani. Me Mevlani. Me Mevlani po. Po e po, po me një marrëdhënie shumë të mirë me Arjanin. Me Arjanin po, sigurisht. Arjan është i vetmi që kam gjetë më shumë kohë për të atakuar. Nuk e di pse na kanë gjitur... Qysh ditën e parë që unë jam takuar me Arjanin, edhe nga jo ditë kemi pas gjithmonë raport shumë mirë dhe gjëra si në ta falenderoj sepse është një njëri mrekullueshëm edhe e kam su shumë gjëra nga i edhe e kam rejtë më romë se kam thot dhe takojmë për kafa se kemi taku po dhe takojmë për për qëndesim Arjan Kunumi është vërtet ju jeni me faqë që keni pasur një opinionist si Arjan Kunumi dhe e keni bërë pak të vuani shumë. Okej, okay, kjo është e vërtetë, unë nga ana ime për shembull nuk besoj si kam munguar në një respekti sepse thash unë për te moshës që ai ka, unë respektoj edhe si njëri që është shumë njëri pozitiv edhe njëri i mençur mbi gjitha, edhe pse jo të rrim atill njerëz që të na mësojnë. Nëse nuk do ishe bërë këngëtar, çfarë do ishe bërë tjetër? Çfarë do ishe bërë tjetër? Unë në këte kam pasi gjithmonë qef njëtë më të drejtën. Ta rije të ku jam sot. Nëse jo, do ishte jeta normale si gjithmonë. Spesoj se do kisha pas mundësin më bëhë diçka tjetër. Përveç se jetës normale. Mirë me vlanë, me qënë se unë bëra shumë pak pyetje me spes, në këtë momente dua të ftoj një vajzë, të cilën kemi prurje të reja. Po. Me qenë se nuk e përputhur. Po. E thash inshallah po përputhemi sot në studion e Stek. Mirë, në këtë moment do ftoj Casey-n, e cilën unë do t'i lëshoj vendin sepse do të kemi një takim 3 minuta. 3 minuta, jo 4 minuta. 3 minuta, jo 4. Ah, okay. Po, në rast se ju doni, shkon mirë, bëje 4, mirë. Okay. Unë do mas minuta, do lëshoj vendin Casey-t dhe koha vazhdoj që presoj të përputh me vlanë, shabën këtu në stay tuned në mësën e televizion. Përputhemi.
Përshëndetje gjithëve një herë. Un jam Casey, gëzohem. Mendova se më kishe marrë për manikin bona sot. Se më rasti aty se un kisha bërë gati ato pyetjet me spec, do t'i bëja un, po se në fillim mora veshë ti nuk doje që të bëje ta kemi 4 minutë. Jo më shumë. Edhe thash me Vlan çka ke humbur. Vetëm un nuk them në herë jo, kështu që ripa me rekti, më sa të kanë rrejt. Kështu që dy pyetje që janë shkaloi Bona nuk i tha, dhe unë dua të t'i bëj meqense jemi në një takim të shkurtër, cilat janë tre pjesë të trupit që ti shikon pikë së pari të një femër? Që syt, hundën, edhe flokët. Po po prisin a gjë tjetër? Po të kun. Te ty. E di pse ta bëj këtë pyetje, se ishte një nga pyetjet që bënin gjithmonë femrat. Juve kur kishte takimet e para. Çfarë të pëlqen ty te unë? Tash si fizik, se si personalitet nuk më nje. Çfarë më fol? Të rici drejtun se do të thonë se pse ta kemi emision tur se unë jam besa e Kozimond, do të rrish me kurrizm. Nuk kem shumë. Jo, s'ka gjë, ti je shumë duke qenë njëri shumë përveç pozitiv, që je pozitive, po je edhe shumë si thot asaj fjalës shqip, ke shumë energji. Shumë faleminderit. Edhe la me gose e çamë ton. Faleminderit. Gjithat të mira i ke. Kështu nga jashtë, pastaj nga brenda se di. Nga brenda po do shohim ne pas 4 minutë që kemi. Do kemi ata kemi. Kemi minuta më të si. Ne det jashtë inshallah. Një pyetje tjetër që kjo s'ka të bëj fare me ne të dy, po ishte tek pyetjet e përgatitura. Tre pjesë të trupit që ti shikon në pasqyrë, përveç fytyrës ose një pjesë, le të themi. Ç'a shikon? Nga ana ime. Po në pasqyrë. Shoh çdo ditë barkun, them fam ti. Barkun. Po, se më shalë sot nga i pak, po. Se të pengon për diçka, për të parë kërë? Jo se më pengon, po thjesht, kur vesh këmishat, edhe thëmë, i shalë sot, po gufon kjo pjesa këtu. Ti si qëfar të përqendek me Vlani? Mua të gjitha, si pami një njërë është super qumë, i gjatë, i pashëm, bje në sy. Në kam të gjitha. Kina 10 atletet rje. Është i qiltër, është ne nga Vlora, themi babalëk, në kuptimi babalek, që pa. Ti e kupton, që është shumë... I gjithan që më pak kjallë, të dojmë? I drejt për drejt i thot gjërat ashtu si që vi nuk kornizohet, si të themi, në ekran, si që kam parën. Sigurisht. Si që është shumë i qiltër. Si nuk ishte marrëdhënia jote me Mevlanin? Po si ti do e provojmë pas kamerës, kur të hyrën kamerat. Ose me një tipë kur të nëjë sajtë A që i urë sa jam unë? Ja, ja, nuk ra unë kështu. Kështu, dhunë verbal e bëj, po. Jo, kështu, fizika, ja. Fizika, ja, karen. A dhe nëmi më së nëmi. Me lanë, qëfar të përqen të Casey? Po e tha i tashi, nga fiziku tha, është për të marrë, për të dërguar në Gjermani, po hajtë sa të primë që se marrë në të. Casey, e pranon me Vlanin të përputhesh? Të dalësh e përputhur nga Stay Tuned? Po, e përputhur mbase s'dal, po e puthur po. Do më japësh puthje. Okej. Okay. Në paqe. Jo, zakonisht kam tentuar gjithmonë kërkoj atë puthje, tash kam vendosur që o të mputhen ato vetë ose hes. Jo, jo, ti tani kam hequr. Jo, ti ke kërkuar, tani po ta kërkoj unë ty. Me Vlan? Kam hequr një puthje. Unë do ri këtu, edhe mbyllim emisionin bukur. Unë do ri këtu, kështu që pres një puthje nga ju të dy. Madje unë do ri dhe unë këtu si zonjë në front. Bora, lutem. Valbona, ta e ti do jesh ajo verdikti që do të thuash kush do ta puthi i pari. Okej, ta bëjmë shumë me... Unë the, me që unë jam mik... Po tani shumë me letër me vrim, apo me ndonjë zartë... Jo, letër me vrim, po tash e unë jam mik, a kuptonë. Qohëm se s'ka lezet, qohëm pullë gosën e huj. Kërë që më mirë do ishte... Me që kjo tha, më pëlqen shumë me Vlanin. A, ti dojë që të respektet. Me qënë se kemi vuajtur për ta marrë me Vlanin, do t'a puthim i qikna? E puthim të dyja. Jo të dyja, jo më një. Se nuk e përbaton të me. E si do në kamë. Se pi pak ujë se kam emocionet. Unë përzë vëndin tima, unë përzë vëndin tima, më të rikëtu. Aja që, edhe po të morën flakët kemi një shuajtës. Me Vlani po këtë nuk e jam shumë lumtur që unë arrita të të nëzirë. Edhe njerë, edhe njerë, edhe njerë. Ajde. Okej. Me Vlan ti të më puthë të shkesin? Por pak dhe shta puthë në buzë. Me dhe në buzë që ka. Jo, të që që shë. Okej. Ua, unë jam shumë e lumtur që... A shkojnë si qipë që kape fokusohë e mirë kamera në këtë momente? E gjithë emisioni Stay Tuned, me Mevlan Shaba, gjenuse.
Si pas preferencave të mija, do me thënë. Se gjithën përputhen e gjithët e përputhen. Do shkojmë dhe ndër mvlorën e tani? Do shkojmë dhe ndër mvlorën. A e, po mirë pak, në bëjmë edhe pushimet këtë dira. Të përqenë mvlora me vlanë? Hmm? Kisi, pa. Mami, qëfar mendimi ka për me vlanin? Mami ka ish mendim të mirë, sa e si kur të asho, do hap derë. Do shkojmë të apetin aty. Në përshëndesë me dhe mami, Kisi. Mirë, unë jam shumë e lumtur me Mevlan që të kisha në studio. Jam shumë e lumtur që do të nxjerr çift nga studioja ime, kështu që për dasmën kush mendon? Unë do ta realizoj dasmën. Ah, okay. Dasmën do ta realizoj unë, kështu që ti. Në rregull që janë ka puna, nëse do bësh ti dasmën, po. Dasma realizohet nga unë, premtoj, premtim publik, okay. Në rast se ju të dy jeni bashk, unë do të sponsorizoj dasmën tuaj. Okay. Dhe gjithashtu një listë, një listë këtu. Se me ato lek do bim dasmën, jo? Po, sigurisht. Madje do i them dhe të ftuarve se sa lek duhet sjellin, domethënë 500 lart, domethënë është tarifa. Orizin kush do ta hedh apo unë do kujdesem me të? Orizin do i japim Marian Konomit ta hudi. Marian Konomi do. Se më qesh edhe nga Vlora. Po ja, se ka. Madje dasmën në vuno. Se ka dorën e marrë, kështu që ok, e gjetëm edhe kumbarën, Arian Konomi. Kështu që nuse nga Vlora, Arian i kumbari, edhe unë kumbar, paguaj unë, kështu që jemi çdo gjë në rregull. Mirë, Kejs, faleminderit. Ku do ta shohim? Faleminderit shumë që u bëre pjesë jona. Me Vlan ku do të shohim së shpejti? Ku do mshirni së shpejti? Tek organizimin që ke në Tiranë besoj. Jo, javën që vjen nga fundi i muajit jam në Struk. Je në Struk. Struk, kështu që Struka të bëhet gati. Struka. Knajsi shumë e madhe të kisha në studio. Valbona, knajsia ishte imja, thash që kam pas me gjithmen shumë dëshirë të vija, po për shkak të angazhimin nështë nga një herë adhët, kam gënyër, kërkoj ndjes, që thore do viso, do vinesë, do viso, do vinesër, por tani që gjitha kohën, ishte shumë më të vërtet knajsi, edhe jam dhjerë shumë rahat me ty, edhe të falenderoj nga zemra. Ti e një mikë shumë i mirë me Vlan, të lutem mos ndrysho kur. Besoj. Ishte me mua në studion e Stay Tuned me Mevlan Shaba, një ndër djemt më të mirë që kanë zjerë media shqiptare nga reality show, me Mevlan Shaba, i cili ka një zemër shumë të madhe, një djalë shumë produktiv, shumë i zgjuar e mbi gjitha me një zemër shumë të madhe. Unë kam edhe një kërkesë fundit me Mevlan, më qenë se ti je djali i të gjitha nënave shqiptare, të lutem atë maman time do ma përshëndesësh se të bëra pjesë familjes tani. Në fakt, okay. Përshëndesi maman tate, edhe të dojë të apërgëzoja për një vajzë si puna jote, që je shumë e sukseshme dhe shumë gocë e mirë, edhe të rojë dhe ty suksese dhe punën të ende, isha dhe lartë dhe lartë se e meritonë. Faleminderit shumë me Mevlan Shaba. Mirë, kemi mbërritur në fund të programit Stay Tuned për ditën e sotme. Kjo është puntata e fundit që e kemi mbyllur me Mevlan Shabën, ku e falenderojmë që u bë pjesë e programit ton. Dua të bëj disa falenderime në këtë moment për të gjithë bashkëpunëtorët e mi që më kanë qëndruar pranë gjatë gjithë këtij sezonit. Nisëm sezonin, një sezon i vështirë për mua, me një derë shumë të madhe dhe të hapur nga mëse në televizion, pasi unë kam kaluar një periudhë të vështirë familjare, pasi unë humba babain, por ama gjeta një mbështetje shumë të madhe nga familje e madhe mëse në televizion, dua t'i falenderoj sot për zemërsisht drejtuesit e televizionit mëse në televizion, Odeta Meksin për të gjithë punën e palodhur që bën dhe na jep dorë dhe kran në emisionin Stay Tuned, faleminderit nga zemra. Gjithashtu dua të falenderoj Marsin e cila me përkrajen e saj çdo gjë shkon dhe funksionon shumë mirë në Stay Tuned. Gjithashtu falenderojmë edhe Blertën, dua të ndalem patjetër edhe tek ata të cilët kujdesen për ne, në mënyrë që dalim sa më mirë në ekran. Falenderoj Nazin, Landën, Vigun për kujdesin e tyre që na kanë dhënë gjatë gjithë saj sezoni. Gjatë gjithë këti sezoni. Gjithashtu nuk mund të lë pa përmëndur edhe regjin tonë. Falenderojmë Jonën në regjizore. Pa tjetër falenderimet shkojnë edhe për Klarën, në regjizore në tjetër e cila bë një pun të madhe këtu në mëse në televizion. Regjin, teknikën, djemët kameramani, falenderojmë të gjithë. Faleminderit për punën tuaj. Dhe si ëmbëlsira për në fund, pa tjetër nuk lë do të pa përmëndur edhe montazhin dhe grafikën. Përshëndes djemët të montazhit, duke filluar nga Lenci,
e taulanti për punën e ti të palodhur, për ledion gjithashtu, për mondin, e pa tjetër kalojmë të grafika të kjado, ku edhe pa jado nuk bëjmë do të suqo falenderime të cikon edhe për ju, faleminderit nga zema dhima për gjithë punën e palodhur që keni bërë për stay tuned dhe ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm në këtë sezonin e dytë. Dua të falenderoj dhe të gjithë thoftuarit e mi që kanë qenë pjesë e kësaj studio, pjesë e kësaj tavoline, kanë darë me ne rëfime ekskluzive për programin tonë. Ne jurojmë shumë sukseze, stay tuned do tjetë sërish në shtator, me të tjera surpriza, me të tjerë thoftuar në këtë tavolin, do të kemi do të rëfim ngjarje të jashtëzakonshme, ku vetëm në shtator na presin këto surpriza. Mirë, pa tjetër Toni ne përshëndesim, faleminderit Toni për punën të në të falodur, arbrin gjithashtu të gjithë dhjem të mrekullueshëm të mësën në televizion, një familje madhe, me të tjera programacione, me surpriza pa fund, do të takohemi sërish së bashkut në shtator. Deri atëherë, bashkë miru pafshim!